Pia vetëm alkohol dhe merja drogë, princi Harry bën rrëfimin shokues, vdekja në nësime ishte periudha më e keqe. Për princin Harry, duke filluar nga mosha 28 vjeç deri në moshën 32 vjeç, ka qenë një nga periudhat më të vështira të jetës së tij ku alkooli, laçet dhe sulmet e panikut ishin shumë të pranishme. Sipas tij, gjithë ky shqetësim është krijuar si pasojë e vdekjes së nënës së tij, Lady Diane. Një mangth ky i treguar me holsi në dokumentarin më të ri të fundit që transmetohet në Apple Television. Harry tregoi se ka pirë shumë alkool dhe kjo, jo se donte të argëtohej, por se po përpiqej të fshinte dhimbjen. Konsumoja drogë për të ndjerë më pak i stresuar, ka treguar Harry duke u rrëfyer për Oprah Winfrey. Nga mosha 28 deri në moshën 32 vjeç mund të them se ishte një nga periudhat më të errta të jetës sime. Doja të bëja gjëra që më bënin të ndihesha mirë, më mirë se çisha, por me kalimin e kohës e kuptova. Unë po pija jo se më pëlqente, por se kisha nevojë të harroja, të fshija diçka. Ka treguar ai i cili u martua me Meghan Markle në vitin 2018. Ishte ajo që e bindi për të ndjekur programe rehabilitimi. E dija, nëse nuk do të shkoja në terapi, do ta humbisja këtë grua me të cilën doja të kaloja pjesën tjetër të jetës sime, ka treguar ai.